Një 15 vjeçar ka humbur jetën mbrëmjen e së mërkurës në qytetin e Durrësit pasi ka rënë në kontakt me energjinë elektrike. Gjëra ka ndodhur në kohën kur thuajse e gjithë qyteti ka qenë në pushtetin e ujit për shkak të shirave të rrëmbyeshëm. Viktima ka qenë duke kaluar dhe ka rënë në kontakt me energjinë elektrike në një kabell nën toksor të paizoluar mirë. Niveli i lartë i ujit dhe kalimi nëpër të i kabllove elektrik, sipas dëshmitarëve, ka bërë të pamundur ndihmën ndaj të riut, djali vetëm i familjes Klogjeri. Për më shumë se 3 orë Durrësi është zhytur në terr të plotë, ndërsa rrugët janë pushtuar nga uji për shkak të stuhisë me erë dhe shi. Normaliteti është kthyer vetëm në orët e para të mëngjesit të së njëjtës, kur pas largimit të ujit ka nisur qarkullimi pa problem në të gjitha akset rrugore.